një sit fluturuese të fash, pan aksionin e parë luftarak të tyre në vitin 1957. Pikërisht më 23 dhjetor të vitit 1957, një avion luftarak amerikan i tipit T-33 shkeli hapësirën ajrore shqiptare. 2 avion të tipit MiG-15 u ngritën nga baza ajrore e Kuçovës, të pilotuar nga Anastas Ngjela dhe Mahmut Hyca. Avioni amerikan u rrethua dhe u detyrua të ulet në pistën e pambaruar të aeroportit të Rinasit. Avioni u sekuestrua dhe piloti amerikan u kaprob. Piloti amerikan u lirua më 11 janar 1958, ndërsa avioni u vendos në Muzeun e Kështjellës së Gjirokastrës, ku ndodhet aty edhe sot. Më 31 dhjetor të vitit 1957, vetëm disa ditë më vonë nga ky incident, një avion tjetër i huaj shkeli hapësirën ajrore shqiptare. Ky ishte një avion transporti i tipit DC-7, i Independent Air Travel, që po fluturonte nga Gjermania drejt Singaporit. 2 avion të tipit MiG-15 u lështuan për ta kapur. Transportuesi u rrethua dhe u detyrua të ulej në aeroportin e Kuçovës. Të 5 pilotët dhe avioni civil u liruan më pas, më 4 janar të vitit 1958, mbasi u vendos që ishte vetëm një gabim navigacioni. Më 31 dhjetor 1958, një avion tjetër i huaj u kap nga avionët reaktiv të bazës së Kuçovës. Ky ishte një C-54D Skymaster që përdore nga CIA për të transportuar armë në Indonezi. Avioni u detyrua të ulej në bazën e Kuçovës dhe më pas pilotët dhe avioni u liruan për të kthyer në Angli. Një fitore e rëndësishme kjo e forcave shqiptare të armatosura. Në vitin 1967 më 21 korrik, një incident i rënd ndodhi mbi hapësirën ajrore shqiptare. Një avion jugoslav i tipit F-84 Thunderjet, i armatosur me raketa të padrejtuara dhe bomba, shkeli hapësirën ajrore të Shqipërisë në afërsitë të Diburës, duke fluturuar në drejtim të peshkuptimit Martanesh-Tiranë. Avioni jugoslav me numër regjistrimi 11 ishte i dislokuar në aerodromin ushtarak të Zemunit, rreth 15-20 km në veri perëndim të Beogradit. Avioni pilotohej nga Bojdar Vojević dhe detyra e tij ishte të fluturonte për në aerodromin ushtarak të Kumanovës, Maqedoni, ku do të merrte pjesë në stërvitje. Shërbimet e radarit nuk arritën ta diktonin shkeljen e hapësirës ajrore të Shqipërisë, për shkak se avioni jugoslav fluturonte ulët, duke ndjekur relievin. Avioni u diktua vetëm kur ai ju afrua bazës së forcave ajrore në Rinas. Pilot të gatshëm ishin Koço Biku dhe Roland Sofroni, 3 avionë reaktiv të tipit MiG-19 të komanduar nga pilotët Koço Biku, Mahmut Hyca dhe Gazdar Veipi, u ngritën nga baza ajrore e Rinasit për të interceptuar avionin jugoslav. Avioni jugoslav u rrethua dhe u detyrua të ulej në aerodromin e Rinasit. Mbas uljes, piloti jugoslav deklaroi se ai kishte humbur orientimin gjatë fluturimit. Avioni dhe piloti u kthyen në Jugosllavi mbas një marrëveshje mes Shqipërisë dhe Jugosllavisë. Disa incidente dhe operacione luftarake të tjera u kryen mbi Shqipëri në vitet 60-70, për të cilët nuk dihet shumë. Në vitet 60, 2 avion të forcave ajrore italiane të tipit F-84 Thunderjet ulën në bazën ajrore të Rinasit në rrethanat e panjohura. Sipas një versioni tjetër, flitet vetëm për një F-84 italian që ul në Rinas. Në vitet 70, një avion i vogël civil grek u kap mbi Vlorë nga një MiG-15. Ai u detyrua të ulej në pistën ajrore të Vlorës, ku piloti një shtetas grek u arrestua. Gjithashtu, në fund të viteve 70, një avion shqiptar i tipit MiG-21 F-13 gabimisht shkeli hapësirën ajrore jugoslave gjatë një stërvitje. Avioni shqiptar i pilotuar nga Luto Sadikaj u kap nga 2 avion jugoslav të tipit MiG-21. Avioni shqiptar u rrethua dhe u detyrua të ulej në aerodromin e Kosovës, por piloti shqiptar në momentin kur avioni bëri kontakt me pistën e aerodromit, e futi në fosfazh avioni dhe u ngrit përsëri, duke lënë prapa 2 avionët jugoslav tashmë kishin hapur parashutën në frenimit. Luto Sadikaj u drejtua Shqipërisë me shpejtësi të madhe dhe u kthye në AD.